Për shëndetje të dashur nxënës. Sot në London e gjuhës Shqipe kemi temën Zogu dhe Djali, faqe 127. Rezultatet e të nxënit. Nxënësi, nxënësja, dallon elementet e vjershës si strofa, vargu. Lexon vjershën me intonacionin e duhur. Përshkruan me fjalë të thjeshta personazhet e vjershës duke i ilustruar me vargje nga vjersha. Zogu dhe Djali. Një zog të bukur zuri një djal, a i po dridej e i thosht ca fjal. Nuk të vin keq që jam i mitur, si ti i vogël e i paritur. Jam bir i vetëm, mama më pret, e kam lën vetëm brenda në fole. Fjalët e zogut djali i dëgjoj, qau e puthi, pastaj e lëshoj. Kjo është një vjersh nga autori një orë shqiptar, Naim Frashëri, që në titull vëmë re se personazhet e kësaj vjershe janë Zogu dhe Djali. Vjersha përbëhet nga 4 strofa me nga 2 vargje secila. Fjalët e reja janë i mitur, ka kuptimin fëmijë i vogël, dhe fjala tjetër mëm, këtu ka kuptimin nën. Shohim fjalët e fundit të secilës prej strofave. Për shembull, te strofa e parë kemi fjalën e fundit djalë në vargun e parë, ndërsa fjalët te vargu i dytë. Pra, çifti i fjalëve djalë fjalë ka shumë ngjashmëri midis tyre. Vetëm shkronja e parë vën ndryshimin. Po kështu në strofën e dytë. Në vargun e saj të parë kemi fjalën i mitur, ndërsa në vargun tjetër i pa rritur. Pra kemi ngjashmëri tek shkronjat i të ur, i të ur. Pra kemi ngjashmëri edhe tek vargjet e strofës të katërt. Dëgjoj, lëshoj. Fjalët të cilat kanë shkronjat të ngjashme apo rrokje të njëjta formojnë rimën në një poezi. Pra sot mësuam diçka të re mbi rimën në vjersha apo poezi. Do t'ju lutem që ta lexoni me kujdes vjershën dhe më pas të punoni rubriken lexoj dhe kuptoj duke shënuar alternativën e saktë me V. Duke u dridhur zogu i tha djalit se kishte ftohtë apo ishte i vogël. Zogun në fole e priste e ëma apo e prisnin shokët. Djali e lëshoi zogun apo e mori me vete. Më pas do të punoni rubrikën reflekto. Çfarë mendoni ju për fjalët që zogu i tha djalit? Kujdes, zogu ishte i vogël, zogu ishte i pambrojtur, ai lutej djalit për ndihmë. Po ju, si vlerësoni veprimet që bëri djali? Qau e puthi, pastaj e lëshoi. Po ti ishit ju në vend të djalit, si do të vepronit dhe pse? Për detyrë shtëpie kemi gjej dy cilësi për personazhin e zogut dhe ilustroi me vargje nga vjersha. Gjithashtu do ta mësoni vjershën përmendsh. Miru pafshim.